Hoşçakalın dinleyiciler, bir sebebiyle yeni bir video for gaming. Oynayalım dinleyiciler, son tekin ama Liu ni Liu Blade Ball. Haydi tarzı yine kalcuyuna. Ve sayakum nisine Liu ya sayın deyik ama ne her satı ve şomuş beten nukun tamamen hoş bati. İkam tre mi e presyon eştatarı. Spodi ya me bleach tov, hayt ve bleach. Me bëjë unë e kujet. E ta shte e kam një rapër që ngonë shpejt. E kam qëta Windlow Clow. Këto jënë kalu njerëzit. E kam bu një update shumë të mirë. Edhe unë e skinën se dini. Unë e kam e Robux sa skinën. E kalzoni koment a jem vish fort. Shka me rati kuj na telefonin. Fënja like, më sarra, subscribe. Ok, më shtrik. Edhe që kës kini jam kalzoni koment a apju pëll qanë shumë. Ta shte e bliva që të ability. Të këshim qabën kjo. Hajde, për këqyrëm të këmë qëtash nështë në vjena i sen. Ti lukë, valojnë, njerëz nuk këmë zgodë videon, ose naj 3 minuta kolëtër, unë falëni, për zdi nuk mëna me zgodë shumë, se nuk imonë o gjithem telefoni shumë. E ta është janësëm ljujës. Të këkat kërë për dve ka tupin për përdërshë anësën tjetër. A dhe të fajde më më të fajde të anë. Ue, e mirë të këka për mëshë me itë shpejt. Për mëshë me itë një hapë ma shpejt. Hajde nështë e fituja që shtuj. Shola. Hajde të këqim kërë nështë e fituj, nështë e fituj. Kuj dihet? Ta shë e mi të këni njëri, ta shë të veç jina të vejta. Êshtë ka bjen shumë. Të për shpejt. Ma hupa. Së më ta me fitu. Për shëndetit ashtë. So kuj. Ja, veqë e një luj. Të lujna të në ekrina që të videon. Për e të hopi njërë niksit e këshyra. Qa për në qëllon. Jo, në me të. Fajdi këm do shpota. Shumë shpota këm. Vë që këjtë të marrë një. Të mirë. Që kjo është të një masë më të. Të është të shkë. Që veqëra një ljuj për lujna edhe për nëllë videon shpejt. Unë falë një shumë. Unë falë një shumë. Fonsat. Tëngë njerëz, mirë popshem. Ju dua shumë, vë një subscribe nësar.